Tre të plagosur dhe tre të arestuar janë bilancet e dy njërjeve të registruara brenda pakorve në kryë qytetë. Një konflikt për nga cmimin e një vajze, i registruar për përre për tre vitesh, soli plagosin e dy vëlezerve, Rest Abazaj dhe Viljardo Abazaj, të cilët aktualisht ndodhen në kujdesin e mjekve, teksa autorit dyshuar një gjarjes Gert Latifi, u aratiz nga vendi një gjarjes për disa orë, por më pas policia arriti ta lokalizoj dhe vërnë pranga në qytetin e Lushnjës, në një hotel, ku ndodhen në shoqërin e një 17 vjeçari. Kjo i fundit i vënë në hetim pasi u cilës nga policia si person që nuk alzoj krimin, pasi ka pasur djeni për një Autori në gjajës ishte këthyre pak komo par nga Italia, ku jeton të e me bashkëshorten dhe fëmijët. Shërime styre kishtë njësë për nga cmimin e një vajze tre vite më parë, ndërkoj që mbrëmjën e djeshme e 35 vjeqaj Latifi komunikoj me dy vëlezërit dhe latakim për të usjaruar. Konflikti me styre fillimisht njësi me fjalë, u pasua me shari dhe përplasje fizike me grushte, më pas Latifi i plagosit të dy vëlezërit në thikë. Ndërko një tjetër një gjarje me një të plagosur u registruar për shkakt të konflikteve për pronën, ku vëlaj i plagosi vëlaj me mendimën e djallit të ti. Gerald Jahi dhe Gëzim Jahi, Babe Bir janë konfliktuar me Fatmir Jahin, teksa policia ka vënë pra nga Babe Bir, ka ushtruar dhe një kontrol në banisën e Gerald dhe Gëzim Jahit, ku i gjeti dhe sekuestru në cilësin e provës materiale, një armë zjarë i pistolet, një kalashnikov, një armë gjahu, tre granata, tre ndezës granatash, krëra dhe municion luftarak të lojeve të ndryshme.